Oha, për çfarë lule limonit e çfarë ere limonit, katastrof, katastrof, ajri, në tëna, në tëna, në tëna, oj, Zot. Ej, ej, oj qura, çka je tranu, a je ti tre mizat me kitë peshkera, çka je të bon? Oj, i pa informat. Ha. A ti atë hunë e ki vesh mi fryje se sa nuk ndjen me ta. Pa t'ja nuk nive lajme që Prishtina është qyteti ma i ndotur me ajër. E ta shka do me bon ti me këtë, po shka do me thonë? Dhe sot rrina që të na ulën në Ballkan, peqej pluhrin qanena i dika. Haj, koko për neve. Oj, këj shike. A s'po ki ku me qu tjetër ajrë veç në balkon ma pru mua? Ajrin nuk ua shallëm ne. Ajrin e gjetëm këtu, në meshin tuaj. Më së fëll bre me gratë huja. Po sa? Oj ti këj shike, po ti me qitë gojtonën e ke flish ajrin. Bre Zoti zot, pu, mera hen atje. Ik bre atje. Hajde ullu leje. Që ik bre atje që ta kanal ku më zryt ku është. Hec be këtu më shumë merr me gratë halkit, hec be ullu, ullu. Thjesht. Parkov dikun, hin parking, hajde. Se e që Leje. me akshëm e me sabata ta ngritë gjakun. Që më shet gjuna i kush pat ligjan për atje i për retërës. Në qesëm që të maskat. Kun? Maskat. Psa doj me vjell me gjithë maskat, a? O je maskat e zeza po të bardha, o sirot. Aha, do me thonë me dol me vjell në të bardhën tash na. Ku, po i kursum ke mytë ti, as ajri ty për me mytë. A, për që ta po thua? Po, ma këtë në gjesëm që fja. Aha. Koko. Pa problemu, bo. Tash po më vje ma mirë, dëgjysh, s'po ma te filtrena, dëgjon të shka po Je ma mirë se se katastrof. Mirdita, shiku së ndëruar, jemi këtu nga televizioni i shefit dhe kohëve të fundit e dim se po flitet shumë që ajri në Kosovë, sidomos në kryeqytetin tonë në Prishtinë, është mjaft i ndotur dhe neve kemi dalëm që të bëjmë një anketë sepse të pyesmi disa qytetarë sa është i ndotur ajri, kush për shkakton ndotjen e ajrit, si mund ta parandalojmë ndotjen e ajrit, a ka ndotje të ajrit edhe në vende tjera apo vetëm në Prishtinë, pse po ndotet ajri e kështu me radhë, do thotë dhe në këtë rast neve kemi dy qytetarë të radhës. Mirdita. Mirdita. Si jeni aq? Mirë, Jeni faleminderit, mirë. E pse keni vendosur këtu maskat se s'po kuptoj? Me të kallëzu drejt, gojën e kem shel se po do të muru pak pi qëtyne gazetarëve. Pa? Se se pe qelim gojën, me njëherë për na i marrin fjalë, për na i qesin e për portale të për qkrujnë. Je vallahi neve që shtoj për na i marrin fjalët e për na i se kallashit për ja marrin mëthën. Aha, po. Vret ma bone. Katja, katja. Mirë. Po, fol lirisht, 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 fol. Ma, A kena, Po, lirisht, fol. Mirë, t'ju bëj një pyetje kështu. Sa mendoni që është ajri i ndotur kështu në Prishtinë, sidomos në Kosovë? Ajri ndotën? Pa. Sot ka kuller ka ajri ndotën gjithë ka me konë. Se me pakon si na këtë në here, ishëm që e këshëm ardhe më stërsin, e këshëm hi hajrit, rap, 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 e këshëm la hajrin, pa jas, pa. Je, veç pak, më fal, me keq kuptuat se ajri nuk pastrohet, mund të lahet ajri me demostos me kësi sene, është e pamundur, të lutna. Që të thomi? Po e thet nuk lohet me demostos e kështu. Po një farë mënyre filtrohet aja. Filtrohet. Mua po filtr. A, filtrimi po, filtrimi mu filtru po, pa, mu filtru, Mirë, saktësisht, a mendoni, kush mendoni që është shkaktari Mos kopja, kryesor i mos kopja. ndatjes së ajrit? Une. Po, na. Shkaktar të ajrit mund me konë. Unë, ti, ai, ose ajo. Ose ne jë, ata sa thu. Bravo, shumë mirë. Pse unë, pse ti, pse ai, pse ajo? Që, po ti, as po dini me, a? A, ben, Prishtina, ai ka 700.000 banorë. Ka. Po, Prishtina ka 700. Për çdo sabah se cili merr shuka i pordh, Ua. sa po bojnë? 700.000. Se mi pas pas këtu në kohën e duhur edhe muin e Mitrovicës e kështu më thyj, o den rashkja kështë pa kërsimin atje. Ne që do sabah, do sabah, po, që të da këtë po, me sabah që në në akshëm e në me thonë të shit përdh. Pa. Po që me Mirë, po? mirë, vazhdoj me pyetjen tjetër. Mirë, qysh duhet si, si jam mendja që mendoni, qysh duhet të parandalojmë ndotjen e ajrit, për shembull, keni farë ideje ju? Po, une Po? do të flas, Hajt, une do fal, të flas. fal, fal, Ti po fol. Unë mendoj që ajri pashtrohet dhe më thonë në dy mënyra, nga gjelbrimi dhe nga natyra. O, pritë Sofi, e Halil Matosh. Hajde, urna jepe një farë lloj prognoze, ta dim pak a shumë. Valla ta prognuofsha shuplakt kallzej. Jo, lirisht, lirisht, Na problema. fal, na fal, se Nga pak. më ti djali jam, Po. Mos e rrishtu se s'na bojnë pulat vë. Okej. Ja që unë kom ja kejt, po. Mas pari, kitë Prishtinë, po më filtru ajri, po më pastru ajri, do të mu shkjep ka pak, mu shkjep ka Qysh po pak. mendon mu çky? Je mu shkjep, mu shkjep, mu shkjep, mu Mu shkjep, shkjep. për pantollat. Aha, po. a, mu shkep njerëzit Po, kështu. mu shkep Mendo thon mu shky Prishtina. Me shku ka pak në përkatune njerëzit. Ah. Jo je në rast krejt në Prishtinë, e tranu në Prishtinë veç kur t'i dalin zort një dite. Edhe atë kujtohet, Sali. Që shumë kujtohet, mërë Çka po. brat kujtohet? Kujtohet kuj patronat atëherë. O, Qëran e qëran, Pse, pushit mo, nuk po them, po po them atë kujtohet kena konë 60 anëtarë të familjes. Aha, po. Vjehrra, Hmm, gjashtë kunata, gjashtë kunet. 12. Po, edhe një fëmijë i vogël, Çfarë moshe? Po, gjashtë vjeçar, 6 vjeçar, po. Pasha shpirtin e nonës, kallabloku e kena pas të pihin me lulë. Ah, si shet. Edhe si sot më kujtohet, Lula për një javë ditë i hëpke, se me qera papaloe, u bëjke ori katastrof. A sot, a të kujtohet sot, sot veç me këta dhe me djalin, po pasha shpirtin e nonës një vjet, në qështojnë Lula nuk i hupte pihin. Jo. Eh. A ban të shtoj edhe në pak diçka këtu? Po, po, urdhno, veç urdhno, veç Është se urdhno. pa danë sa dush. Ndotja ajrit Prishtinë. Pse? Po, Ti e mas faja e ke po që baptoret shkojnë bojnë misht Brazilit ato e po, majnë. po, e vërtet. Edhe e qesin qyngën për pjetë 3 metra. Sakt. Nuk e din ashtë obiliq, a që baptore. Mashanej shkojnë shesh qesin flinja. Mërë se din njeri sheshi, a shesh, a kanë bo furt flinja. Mashanej kerret, në klapa, makinat, veturat, e mbyllëm klapen, edhe shparetat e zi haloj kanë mrenë, që ka të shkojnë veç tim, tim, tim nojet a bojnë. I madhe i vogël ju kanë vërsul kësaj Prishtine. S'di njeri a dojnë me rej, a qa pa dojnë mi bo, po ishallah na një më zoti. Edhe këfuri pa. Faleminderit. Faleminderit shumë. Uh, unë personalisht kam edhe ca pyetje të bëj, por për sot ki me shtu mjaftoj, në mjaftoj që është Qysh? mirë. A ki me shtu? Deshta të shte edhe në pak. Çka deshte me shtu? Deshte së të burra. Ai gore që ki me shtue. Faleminderit shumë, po, e, unë jam shumë i ju falenderoj shumë, në një farë mënyrë, në mënyrë jam shumë Po falenderues. shka na falenderoj ti, gazetar? Po që po batëm një intervistë së bashku, unë mora një anketë, disa Gazetar. pëlqime mendime Ti, tyre. gazetar? Po, po, Gjo- gazetar. po- Journalist. Yes. Gazetar. Yes. Veç pak, na qele Ah. gojën të neva? Po, po, kështu kjo detyra ime. unë e Detyra mora jote me intervistë. qelë gojën, a? Shumë ju falenderoj, ishit mrekullueshëm, do thotë. Ti gazetar, a? Po, po. Na qele gojën, Pa? Po, po, më po, shpitun, po, na bon intervistë, Po? s'tani ti heq, po, jo, e më a po mje mue? Mi, po, tash na na po këtë shkoj nej, mi televizion. qitë portal ti me fitu klikime Jo, atje, a? jo, veç- Po, në, në, Ah! në, Veç pak, veç pak, veç pak. Të një A, ti, Donit me tërë këtë bukuri që është dorë vendore. Ama krejt vendore. Bashkë vendore. Vetëm 5 minuta. se mu, mu trajame. Oj ma! Sofa, 233 euro, jo, 233 euro një e gana! Po,